Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tammut taslimi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaybi wash-shahadah, anta tahkumu bayna 'ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرنا الله تجيث مشيرش ميت مشيروسيت فالندريمت تتاكوين وطم الله تفوشي بلوت باكة دبكيمي الله تشوفشن بتدرغور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تباصر ذات اندروار bishokët e ti besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasën rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Njëri nga të parët e mirë nga hoxhallarët e vjetër ka thonë një fjalë. Thot, ji ose kujdesu që ty të të pranohet puna më shumë se sa ti kujdesesh për vetë veprën që bënë. Pra, robi kur e bën një adhurim, kur e bën një vepër, duhet të ketë parasysh që ta bojë në atë formë që ja pranon Allahu subhanahu wa taala, të mori shkaqet, ta përsosi këtë vepër, këtë punë. Jo thjesht të bojë veprën, të bojë atë punën e mirë. Pra, ne duhet kujdesemi që ta bëjmë namazin në atë lloj mënyre që ta na e pranojë Allahu subhanahu wa taala, edhe jo thjesht të bëjmë lëvizje. Po ashtu ta agjërojmë Ramazanin në atë mënyrë që të na e pranojë Allahu subhanahu wa taala, ta përsosim, do më thonë, këtë vepër, këtë adhurim. Mirë po, mas kryrjes se një vepër të mirë, duhet kemi, duhet i ruemi dhe një diçka e tjetër. Dhe kjo është puna e cila e shfuqizon veprën e mirë. Është si puna besimit, vëllezër, që ti nëse thu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, dëshmon dhe vërteton se nuk ka kush ta meritoj adhurimin përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe se i dërgumi Allahut Muhammedi është rob dhe i dërgumi ti. Edhe nga ana tjetër, ti shko falesh, bën kurban me i vend tjetër, bën kurban për tjetër kënd përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra këtu thu që unë besoj Allahun dhe këtu ja jep atributet dikuj tjetër përveç Allahut, e shfuqizove besimin tatë. E njëta gjë është me veprat e mira, me punët e mira. Ti ndoshta falesh, ndoshta agjëron, ndoshta bën haxhin, ndoshta jep zakatin, bën vepra sa më të shumta. Mirë, po nga ana tjetër robi mund bëj disa vepra që ja shfuqizojnë këto të mira që ka bë. Edhe Zoti na ruajt me madhninë e vet nga tilla vepra. Pra, duhet me vuë në dukje disa çështje të cilat janë me rrezik, vëllezër dashun, edhe duhet që ne të ruhemi për këtyre gjërave, sepse neve na shfuqizojnë sevapet, na i zhdukin sevapet. Dhe dëndalemi në disa pika çështje praktike. Njëra gjë, vëllezër dashun, vepër e cila ti shfuqizon veprat e mira është kur robi ngren kokë dhe ndërhyn në çështjet e Allahut subhanahu wa taala. E bo veten e tij të parë, ndërhyn në punët e Zotit, ndërhyn në gjykimet e Allahut subhanahu wa taala. Fol për fenë e Allahut subhanahu wa taala pa dije, pa njohuri të mirëfillt. Thot halal, haram dhe nuk e ka dijen e mjaftushme, nuk e ka dijen e rregull. Që ajt flasi, nuk ka akses për të folë për i gjë të tillë. Edhe kjo me të vërtet që është humbje e madhe.
Nuk ka të drejtë askushit gjykoj në emër të Zotit. Nuk ka askushit të drejtë të foli pa dije, pa njohuri në emër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është halal, kjo është haram, filoni kështu, filoni ashtu. Transmetohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam për dy persona që kanë qenë në popujt e mëparshëm, njëri rob i mirë, adhurues i devotshëm, dhe tjetri harakat, mëkatar. Edhe gjithë një ky shoku e këshillonte: "Ki më frikë Allahun, largoju kësaj, largoju asaj." Duke e këshillu, duke u këshillu derisa i herdhi majtunës. Edhe i ditë prej ditësh i thot: "Hik më thot se vallahi s'ka për të falë ndonjëherë Zoti ty." Gjykoj. Tha: "Ty nuk ka për të falë Allahu subhanahu wa taala. Foli në emër të Zotit." Problem? Allahu subhanahu wa ta'ala ju amori shpirtin të dyve dhe i ringjalli. Kush je ti që gjykon dhe thu që unë nuk e fal filanin? Thot Allahu, dëshmoni me lajke se këti mëkatari dhe kanë fal gjunahet, edhe këti që deri dje ishte i devotshëm ja shfuqizova ati punën e mirë. Dhe hadithi është i sakt. Ska drejt askushi me i thonë tjetërit: "Ti si je musliman? Se bone këtë vepër. Ti je ju devijum. Ti je nuk je në rrugën e drejt. Ti je këshu, ti je ashtu." S'ka vu Allahu subhanahu wa ta'ala gjukatës për njerëzit. Nëse gjukon, je i gjukum. Po gjukove, je i gjukum automatikisht. Si lejohet askujt me gjuku, si lejohet askujt me fol në emër të Allahu subhanahu wa ta'ala. E sidomos kur robi është ignorant dhe xahil dhe nuk e din peshën e fjalës që po thot. Ti thush tjetrit qafir, pa besimtar është fjalë e madhe, nuk ka shaka. Njoni prej dyve, ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam. Ti thush tjetrit je i devijum, ke dal nga rruga drejt, si me thon ti je xhehenemli. Pra gjykove për tjetrin. Ku e di ti se ai është xhehenemli? Ku e morë vesh? Kush ta ka dhon ty këtë drejtë me gjyku për njerëzit? Pra robi duhet të ruaj gjuhën e tij, duhet të ketë kujdes mos të hyjnë ato çështje në ato punë që i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu, prej shkaqeve të shfuqizimit të punëve është kur robi lavdrohet edhe i tregon tjetrit të mirat. I ke bojt mirë në njonit, edhe filloj të thonë: "Mos kisha qenë unë, pas s'kisha për gjithë punti. Mos kisha qenë unë, pa ti s'kisha bo hajër. Po isha unë që të njimova që bo në shpin, bo në këtë, bo në atë." Thotë Allahun subhanahu wa ta'ala: "La tu bëtilu sadakati kum bilmenni wal edha." O ju që keni besu, mos i shfuqizoni ato se vapet e sadakas tuj, duke ju a një tregu, duke ju a përmend tjetrit këtë mirat. I shfuqizon, e fshive, e bone veprën e mirë, haroje, lene, e ke bo për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk është më e nevojshme që ti t'ja tregosh tjetrit, e duke i thonë që unë bona këtë, unë t'nimova ty. A, isha unë që u bo xhamia, isha unë që u bo kjo. A i ke bo për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Lene, haroje, haroje atë vepër. Veprën e mirë mos e përmen mo, hiqe. A i ke bo për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, vlezën të dashun, prej veprave të cilat i shfuqizojnë dhe i shkatrojnë veprat e mira, ju a humbin atyre vlerën, është mendje madhësia. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Kelladhi yunfiqu malahu ri'a'a an-nas." Si puna ati i cili e jep paren, jep sadakan me menje masi që më tregu veten e vet. Je, shi çaj jam duke bëu una. Ska nuk pranohet ajo punë. Puna e cila pranohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala është ajo punë e kullume e pasër që është për hir të Zotit. Amo nëse ti e bën një punë që më u tregu njerëzve se çfarë je duke bë, atëherë s'ke bë punë të mirë, por kundra se ke marr gjinof. Nuk bëhet puna me tregu se çfarë je duke bë.
fshetazi. Shikoni, nipin e profetit sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn al-Husein, Zain al-Abidin, djali i Husejnit, nipi profetit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë bonte? Ky i kishte piketu ku janë ato familje të varfra në Medinë. 10, 20, 30, sa familje të varfra ishin. Dhe sa veta njoni, 10 veta më shpi, tjetëri 5, pak më shumë, pak më pak, edhe e dinte pak a shumë se sa mil ju dunte për gjatë gjithë mujtë. Edhe hararin krah, për gjithë natën, i binte derës, jalen të aty e në hikte. Thesin me mil, aj sa i mjafton të për mujnë. As kushi nuk e dinte se ka i vinte ky mil. Kjo gjo, ky ushim, as kushi nuk e dinte. Kur e morën vesh, kur vdiq Ali ibn al-Husein Zain al-Abidin. Kur vdiq, kur ndroi jetë, atëherë e morën vesh. Pse? U humi. Su herdhi mo njëri ke shtëpia me i tërgit derën me i lon ushim për gjithë muin. Dhe kur e kanë la, e kanë pa ke krahu, nzi krahu. Pse? Nga harari që e mante më krah, ja qonte për gjithë natën. As kushi se mori vesh. E boni mirësin, edhe mas i vdiq, atër i dolin pa, ajo punë e mirë që kishte bon. E nuk rinte duke hap të lalin, shi qa bona unë, shi këtu, zoti me madhnit vet, në rujt. Gjithashtu prej punëve të rryme të cilat i shfuqizojnë se vapet, është edhe vetë pëlqimi, vetë pëlqy vetja, si kur qarje. Funja funit janë ca gjona që i ke obligim. Në mozin e ke obligim, me dhonë sadaka e ke obligim, mrena mundësive. Veprën e mirë e ke obligim, po deshe ti rrisësh gradat, tek Allahu subhanahu wa ta'ala, skapse ti pëlqej vetja askujt. Për kundra zi, falenderon Allahu subhanahu wa ta'ala që ta bërit mundur, që ti të bësh një veprë të mirët, e ti rrisësh gradat tuja, vlerat tuja, tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Amo që të të pëlqej vetja jote, se qarbone, kurse si. Mirë po prej vetë pëlqimit, është edhe kur ti ignoron të tjerët. Në qovë se ti do i thush tjerëve që ti e në humbje, atëhere ty të pëlqe vetja, po lavdron vetën tate, po pastron figurën tate, se kur ti e më i mirë se tjetri. Se nuk e ullë tjetrin, vetëm se me të rëgu vlerët e vetës tate. Edhe kjo është problem dhe lezën. Allahu subhanahu wa ta'ala e din mësë mirë se kush është i devoqmi. Allahu subhanahu wa ta'ala e din se kush është më i pasërti. Pra ndaj, gjithë se kush i letuli kokën dhe qohi gjunahet e veta, mëkatet e veta, dhe si do t'i japi përgjigje Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kurse si, mos t'i hypi vetja në qef. Gjithashtu vlezër, prej veprave shumë të urryera, është padrecia, zullumi, mos i bo, mos bo gaf t'i bosh zullum në njonit. Kurse si, as me gjuhën tate, as me dorën tate, mos i bo zullum njeriu, mos e cëno nerin, mos e cëno pasunin, mos e cëno gjakun e nanjonit. Prej njerëzve, muslimon dhe jo muslimon qofshin, e mirë për ate që cënon dhe muslimonin, akoma më e keqe është me cënu muslimonin. Të gjithë njerëzve është e nalume me u bo zullum pa drejtësi. Jo kësë më muslimon edhe t'ja fusin, t'i bim top. Jo, i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, kur dërgoj sahabiu në ndëruar Muadhin radiallahu anhu në Jemen, e urdhëron dhe i thot, o Muadh, ti e duke shku ke një popull që janë ehli kitab, të krishterë ose jehud. E qëfar i thot, kujdes prej zulumit. E këshiloj, kujdes prej zulumit. Pra ishin popull jo muslimon. Edhe urdhëroj që të ketë ku ti ruhet zulumit, mos boj padreci. Sepse duaja ati që bohet padreci, është pa perde të kallahu subhanahu wa ta'ala. Pra kujdes prej zulumit. Amo, mos të quk gjarpni me cënu muslimonin. Akoma më kesh, me cënu nerin, me cënu pasunin e muslimonit, me e sha me ofendu, me ignoru, me e përgoju, vaj me det për ty.
vaj me det vlezën se i dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka përmend dhe e ka thonë në hadithin e sak që vjen robi ditë në kiametit me sevape, male me sevape, male me sevape, dhe del ditë në kiametit, mirë po ka bo zulum, ka sha, ka ofenduj, ka hor pasunin, ka gjujt njonin, ka raf tjetrin, e ka përguju tjetrin, edhe të gjitha që jo shbo pa drejtësi, dhe i vinë të morin prej sevapeve. Ska pasunin atë dynjo. Larja e haqeve do bohet me sevape dhe gjunahe. Kështu do bohet këmbimi, sevape, gjunahe. Unë të marë sevapet se më ke bo zulum, të marun sevapet uja, t'ja pun ka gjunafe të mija. Edhe flaket me to, zjarë gjehenemit. A Zoti me madhnin e vetë, në rujt. Gjithashtu prej veprave të këqija vlezën, është hasedi, smira, zilia. Nuk është muslimoni smirgji, nuk është muslimoni ziliqar. Muslimoni është besimtar, beson Allahun subhanahu wa ta'ala. I bëhet qefi për të mirën që Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka dhonë muslimonve. Gjithashtu vlezën të dashur, dhe me këtë e mbyllim, prej veprave të këqija, të cilat i shfuqizojnë sevapet, është edhe përgojimi. Dhe si kurse e thamë ke hadithi i parë, që robi do vidit në kiametit me sevapet shumta, mirë po, midis veprave të këqija që ka bo, është përgojimi njerëzve. I ka morë përgoj, ka folë për to, ka shpith, ka rejt. Dhe, del dit një kiametit, edhe do i japi, do e shlyj këtë gjunaf që ka bo duke u dhonë prej sevapeve. Pra ne, ai që ka sevapet shumta, let i mori njerëzit përgoj, ai që ka sevapet shumta dhe nuk i do. Zoti me madhnit vet, na rujt. Lezën tashun, kemi dy pika që do t'i cekim. Po kontrolloja mëron, po kontrolloja një mesele, përsa i përket aty në grave të cilat kanë lënë ditë nga agjerimi i Ramazanit për shkak të barrës, do të thonë nga që kanë qenë me barrë, ose për shkak të dhënjes me gjinë, për shkak të gjinit, do të thonë këto dy shkaqe, shumë prej sahabeve kanë thënë që shpërblimi i saj është si puna atit personi i cili nuk ka mundësi me agjënu, pra me e pagu ditën e agjërimit. Dhe ajo që kishin përmendur është afërsisht ke 2000 lekshi. Jo 3000 lekshi sa është e përgjithshmja, do të thonë ke 2000 lekshi për çdo ditë Ramazani. Ke 2000 lekshi për çdo ditë Ramazani. Dhe kjo me thonë drejtën është një lehtësim për motra tona, nona tona. Është një lehtësim. Pra, ato gra të cilat kanë ditë nga Ramazani për shkak se kanë qenë me barë, ose për shkak të gjinit, këto dy shkaqe, atëherë mund ta kompensojnë agjerimin e Ramazanit me këtë vlerë monetare për çdo ditë agjerimi. Afërsisht ke 2000 lekshi, ti bëjnë ushqime ose edhe mund t'i japin ashtu. Besoj se është e qartë me e përcjell dhe kjo është lehtësim. Tham që shumë nga sahabët midis tyre Ibn Abbasi dhe Ibn Umeri radiallahu anhuma. Dhe një gjë tjetër vlezër të dashur, me lejen Allahut subhanahu wa taala, duke fillu nga dita e hënë, do të ketë një kurs intensiv për mësimin e leximit të Kur'anit famëlart për femrat, për gratë. Pra, kush don, le ta përcjellim mesazhin, duke fillu kursin intensiv afërsisht një muaj ose më pak se një muaj, nga e hëna deri të premten. Elhamdulillah, ka qenë i mirësi Allahot subhanahu wa ta'ala, që kurset e Kur'anit nuk kanë reshtur, nuk janë ndaluar në këtë xhami, pra ndaj u mendu që me i dhonë mundësi dhe motrave dhe nonave, kush dhonë me mësu, me ledzu fjallën Allahot subhanahu wa ta'ala, në një kurs intensiv, mas namazit e ikindis, pra ato që dun, kursit dhe jetë afërsisht një orë, dhe me thonë mas ikinje, nga e hëna deri të premten. Pra që të hënën, do më thënë do filloj kursi, kush të doj, le të regjistroj dhe emrat, me lejen Allahut, duhet me i vu men librit Allahut vlezën, se nëse burrat janë në punë e nuk kanë mundësi me u kujdes për kalamojt, atëherë le të mësojnë gratë edhe përpiqen e të mësojnë kalamoj vetë fjallën Allahut, fjallën më të bukur,
wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.